Presidenza, presidenti, dhe gjithë grupe patriotike që kanë punuar, studiuar, analizuar dhe vlerësuar patriotët shqiptarë dhe ata të mbretërorë. Shpresoj se në të ardhmen do punoj të akoma më shumë për të vlerësuar dhe shumë figura e patriotëve të tjerë, qoftë nga Ajmara, qoftë nga Vunoj, qoftë nga Shqipëria, për të marrë atë që meritojnë, për kontributin e shumuar që kanë dhënë për Shqipërinë dhe për kombin shqiptar. Ju faleminderit. Presidenti i Republikës së Irit, Kol Mërkurit, dekorata e artes Shqiponis, për kontributin e tij si atletar dhe mesatar i shquar popullor për lirinë e Shqipërisë, i dalluar për trimëri të radhë në luftën e Vlorës, si një nga drejtuesit e njësive luftarake për mbrojtjen e pavarësisë së vendit, Presidenti i Republikës Ilir Meta. Nderuar zoti Presidenti i Republikës, duke nderuar me këtë dekorat të lartë Kolë Mërkurin, birin e fshatit Pilon, demokratin dhe bashkëluftëtarën e tribunëve për çështje shqiptare, ju e keni nxjerrë atë nga harresa 50-vjeçare ku tentuan ta lënin për jetë ata që e vanë aq mizorisht për arsyen e vetme se ai donte të luftoj për një Shqipëri demokratike. Duke nderuar me këtë dekorat të lartë, ju e pastrova emrin e tij nga balta e hedhur mbi të, prej atyre që i verbonte drita e veprës së tij. Sot Kolë Mërkuri është ringjallur, jo si Llazari i ringjallur nga Krishti, por si patriot i martirizuar për atë ringjallur nga vlerësimi i presidentit i vendit. Ndaj edhe ne, pilonjotëve, zoti president, na çelë sot në fytyrë një bursheshje të madhe, nga balli na fshi rudhat, duke bërë të lexohet dukshëm krenaria për të kaluarën tonë dhe në shpirt të arritë besimin se Dhëu asnjëherë nuk i haron ditë e tij, ata që punojnë, luftojnë dhe flijohen për Shqipërinë. Prandaj, i nderuar zoti president, në emër të gjithë mërkurajve dhe familjeve të tjera të këtij fisi, si Dukaj, Naçaj, Nikaj dhe Dedaj, në emër të gjithë pilurjotëve të pranishëm, ose në vëndet të tjera të Dheut apo në emigracionin. Në emër të gjithë bregdeti që e njithë e donte dhe mbështetin në luftën e ti, dhe gëzon sot me këtë dekorim të Kolë Mërkurit, ju falenderoj për nderimin e madh dhe rënsues që i bëni birit të pilurit dhe për këtë gëzim që sollët mes nesh. Ju falenderoj. Presidenti i Republikës i jep Ismail Kuqit pas vdekjes titullin kalor së urdhrit të flamurit për kontributin e tij të njohur për pavarësinë dhe mbrojtjen e interesave kombëtare, si një prej komandantëve më të shuar të Komisionit të Mbrojtjes Kombëtare në luftën e Vlorës, si dhe për trimërinë e treguar në luftë kundër pushtuesve italian duke shfaqur akte të larta vetmohimi. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Shpreh faleminderit e mia në emër të popullit Kuqit dhe të familjes së Ismail Agaj Kuqit, për të respekt që i ka për Presidentin e Republikës në kontributet e tij. Ju faleminderit. Presidenti i Republikës i jep Arif Mëhillaj pas vdekjes titullin kalor së urdhrit të Skënderbeut për kontributin e tij të çmuar në mobilizimin dhe organizimin e labërisë në luftë për mbrojtjen e vendit, si një ndër komandantët e dalluar në betejat kundër pushtuesve italian në luftën e Vlorës, Presidenti i Republikës Ilir Meta.
Presidenti i Republikës i jep. Ju faleminderit për vlerësimin. Presidenti i Republikës i jep Abdul Kuçi pas vdekjes titullin kanor si urdhrin të Skënderbeut. Për veprimtarinë e tij si adetar, jurist dhe votues i shquar në shërbim të çështjes kombëtare, i dalluar për aftësitë e tij si prokuror në luftën e Vlorës, si dhe intelektual i spikatur në mbrojtjen e pavarësisë dhe mbrojtjeve të vendit, Presidenti i Republikës Ilir Meta. Presidenti i Republikës i jep zonjës Ermioni Mërkuri titullin Mjeshtër i Madh. Si një nga interpretuesit më të talentuar të këngës polifonike filuriote, me pasionin, zërin e radhë dhe dashurin për këngën e popullit të saj, ajo ka luajtur një rol të madh në ruajtjen e traditës dhe kultivimin e mutation të folklorit të zonës Arvendi. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Presidenti, u falë. I thonë një fjalë popullore më mirë bon se kur. Për këtë ju falenderoj, zoti Ilir Meta. Mirëmbrëma të gjithëve. Falenderoj miqtë tanë, shokët tanë që kanë ardhur sot në fshatin tonë, na nderojnë me pjesëmarrjen e tyre. Kjo për mua nuk është vetëm për mua sot, po i takon familjes time të dashur, dhe motrës time të dashur që ka kënduar këngën 28.000 e Katerinës, që është perla e polifonisë shqiptare. Thonë që me zërin lind, me talentin lind, dakord jam, e kemi të trashëguar dhe nga prindrit tanë, por kam pat dhe një mësues shumë të mirë që më mësoj të këndoj, të valzoj, të këndoj për Shqipërinë, të këndoj për vendin tim, të këndoj për fshatin tim. Dhe ky është zoti Lefter Çipa. Më vjen keq, nuk është sot, bashkë me mua dhe me gjithë shqiptarët e tjerë. I uroj nga zemra dje të shkuara dhe së shpejti ta shikojmë këtu. Faleminderit të gjithëve, gëzuar festën. Presidenti i Republikës i jep zotit Dimitraq Vala titullin Naim Frashëri, si një prej këngëtarëve më të shquar të këngës polifonike, me talentin e tij si kthyes klasike tradicional, i ka dhënë frymë dhe timbër kësaj këngë, duke fituar admirimin e publikut të gjerë të isot polifonis, Presidenti i Republikës Ilir Meta. Ju uroj mirë ardhjen dhe shpërblimjesh me këngë dhe vetëm këngë. Presidenti i Republikës i jep zotit Kristo Çipa titullin Mjeshtër i Madh për kontributin dhe talentin e spikatur në ndërmimin e këngës polifonike të Frikitë, si poet, prozator, publicist, organizator i grupeve folklorike dhe kryesi këngëve me karakter të theksuar lirik, shoqëror e adetar, përqyes i traditës dhe ideve të kryesëve popullor e adetar në Trevën e Himarës, Presidenti i Republikës Ilir Meta. I nderuar zoti Presidenti Ilir Meta, ju falenderoj thellësisht nga zemra për kënder që na bët duke na dhënë këto dekorata të lartë. Kjo është vlerësim për polifoninë shqiptare si pasaporta jon identitare në tempullin e kulturës botërore që është UNESCO. Ju erdhët nga kryeqyteti, nga vapa përveluse dhe nga të nxehtit e politikës, erdhë këtu në këtë natyrë që është me respirator bio në këta njerës me shpirt të bukur. Ju urojmë dhe njerë misardhje. Të parë ta, mira vjetë në parë, unë gjithë në përmale duke i kërkuar të i mirin zjarin përëndire, po për para si të mirin zjarin i morën polifonin që të ngrohni në shpirtin. Pastaj morëm fusanelën të zbukoronin trupin.
gjatë lëvizjeve për në zonat urbane, Fusanella esën zituar me rap, ndërsa polifonia ishte shumë e kujdesme. Fusanella eci vajti dhe në disa parlamente, por gjatë rrugës një nëzitimi u vetë shkurtua pak, nërsa jo që ngelli këtu është e gjatë, e bukur dhe tipike. Nërsa polifonia ushtri atje ku ishte identiteti i gjaku ton dhe identiteti i dheu ton. Zoti President, mira e mira këngëtar të polifonis, këtë dekorat që merim ne e meritojnë, mundësit janë thot, por më lejoni që me këtë dekorin t'ju bëj dhe një propozit, të bashkunoni me Ministrinë e Kulturës, Ministrinë e Arsimit, që polifonia në trevat ku këndohet polifoni dhe çifteria dhe veglat e tjera atje ku këndohet të futet në orën e muzikës, me që sot janë bartë si gjallë të polifonisë dhe ajo të transmetohet brez për brez. Ju falenderoj.